Në 15 shtator, zhvilloi raundi i dytë i zgjedhjeve në Universitetin e Korçës për organet drejtuese të Fakultetit të Shkencave Natyrore dhe Atyre Humane, si dhe në Fakultetin e Edukimit dhe Filologjisë. Kryetari i Komisionit Institucional Zgjedhor, Dr. Ardian Maho, bën me dije se për përgjegjës departamentit tek Fakulteti i Edukimit dhe Filologjisë, për departamentin e Gjuhëve të Huaja kandidon Daniela Stojca, për dekan të Fakultetit të Shkencave Natyrore dhe Humane kandidon profesor Dr. Robert Dama, për departamentin e Biologjisë dhe Kimisë Gloria Dimco dhe ato të infermieris Lindita Terolli. Bazuar në rregulloren e zgjedhjeve, në datën 15 shtator, organizohen zgjedhjet e raundit të dytë, zgjedhjet cilat do të zhvillohen në dy fakultete, në Fakultetin e Edukimit dhe Filologjisë, zgjedhjet zhvillohen në një departament, në departamentin e Gjuhëve Tuaja për të zgjedhur përgjegjësin e këtij departamenti, kurse në Fakultetin e Shkencave Natyrore dhe Shkencave Humane, zgjedhjet zhvillohen për autoritetin drejtues të këtij fakulteti, si dhe për përgjegjësat e dy departamenteve, të departamentit të biologjisë dhe kimisë dhe departamentit të infermierisë. Theksoj se për drejtuesin e fakultetit votojnë të gjithë pedagogët dhe studentët e të gjithë niveleve të këtij fakulteti, kurse për përgjegjësat e departamenteve votojnë vetëm pedagogët e departamenteve përkatëse. Zgjedhjet normalisht bazuar në rregullore do të zhvillohen datën 15, fillojnë në orën 8. Në rastin kur këta kandidat nuk marrin përsëri shumicën e votave, ka një raund të tretë zgjedhjesh ose rektori mund të emërojë një dekan të komanduar deri në zgjedhjet e raundit tjetër. Në rast se kandidatët nuk arrin përsëri të marrin votat e mjaftueshme për të shpallur fitues, atëherë rregulloria përcakton që është ministria që do të përcaktojë një datë të re zgjedhjesh, ku marrin pjesë të tjerë kandidatë dhe që normalisht më pas do të zgjidhen autoritetet përkatëse drejtuese. Rektori vendos përkohësisht dekanin deri në momentin e zhvillimit të zgjedhjeve të reja. Por këto zgjedhje normalisht zhvillohen brenda 6 muajsh me shpalljen e një date të re zgjedhjesh nga ministri apo ministrja e arsimit. Sipas afateve të përcaktuara nga KIS, të gjithë kandidatët jo fitues të zgjedhjeve të datës 30 korrik 2020 kanë konfirmuar kandidimet.